Shumë thirrje janë bërë vazhdimisht drejt sistemit prokurorial për hetimin e rasteve të korrupsionit e krimit të organizuar, por sipas një raporti që vetë kanë prezantuar, delse më shumë se gjysma e kallëzimeve penale që kanë ardhur për këto raste ose janë hudhur poshtë ose kanë pushuar për to hetimet. Këto diskutime janë bërë në mbledhjen e sotme të Këshillit Prokurorial të Kosovës ku prezantuar raporti vjetori 2023-s në nivel vendi. Aty del se vetëm 29% të rasteve ka pasur ngritje të akt akuzës për vepra penale të korrupsionit. Prokurori gjatë vitit 2023 kanë proceduar rastet për 982 persona të përfshirë në veprat penale të grupit korrupsionit për 68% apo 667 persona është hudhur kallëzimi penal apo janë poshuar hetimet, ndërsa 29% apo 287 persona është ngritur akt akuz pas zhvillimit të hetimeve. Kjo si pasi shkryesuesi të KPK-s Jeti Shmaloku kërkon angazhimin më të madh të tërë sistemit prokurorial. Është vërtet është shqetësuese. Dy thish numri më i madh, hudhja edhe poshtëmetimi nuk tregon shumë rezultate në nivel vendi. Gjetje tjetër e këtij raporti ishte edhe se disa nga kallëzimet penale janë të regjistruara dy herë. Domethënë se një kallëzim penal është paraqit prej policisë ose për subjekteve tjera, është regjistru në Prishtinë, ndërsa është bërë në regjionet tjera, dhe më thonë që është regjistru dyherë. Dhe më thonë i kemi 153 raste me 305 person. Në këtë mbledhje u miratua edhe raporti që përmban kërkesat buxhetore për vitin e ardhshëm e që kërkon rritjen e numrit të prokurorëve, stafit mbështetës e mbrojtësve të viktimave. Jemi dëshmitar të gjithë në këtu, që fatkeqësisht gjithë tani asnjëherë nuk janë plotësuar kërkesat tona buxhetore. Dhe mbetemi me shpresë se kësaj radhe kjo kërkesë e artikuluar në mënyrë shumë profesionale dhe mund të them lirisht kërkesë modeste, sepse asgjë s'kemi shpenzime të luksi këtu. Këshilli prokurorial ka vendosur që tashetutje të publikojë të redaktuara vendime disiplinore për prokurorët, por edhe vlerësimin e performancës së tyre. Në mbledhjen e sotme është betuar edhe antari 12 i KPK-s, që është Mustaf Nohiu nga Oda e Avokatëve. Ndërkombëtare si të gjitha burimet tjera ligjore në Republikën e Kosovës.